Tyre ishte i mundshëm, sepse konsumatori vendas me ato ushqime ishte mbajtur për 10 vite në kohën e regjimit të kaluar. Pra ishte zgjedhje, thoni ju, mos rikthimi në funksion të tyre. Po pra, u zgjodh privatizimi, nuk u zgjodh ristrukturimi. Ka qenë debat shumë i madh, vitet 92-93, do zgjedhim privatizimin apo do zgjedhim ristrukturimin. Dhe kjo është pasoja. Fitoi privatizimi. Dhe nuk kemi më industri ushqimore, ose nuk kemi patur industri ushqimore për gati 20 vjet. Normal që këto 10 vitet e fundit janë bërë disa investime të mira, por ato janë investime kështu me pikatore që i kanë bërë biznesmen të cilët i kanë bërë me shpirt, me shpirt në përdham ato investime. Dhe prap ato investime nuk janë gjendje që të furnizojnë tregun shqiptar me produkte të shportës, ushqimore. Po ne 80% ushqimeve importojmë. Aq më tepër që po të dalim tani te pjesa e bujqësisë, që edhe për shkak të atij ligjit 7501, ne kemi tani nga 700.000 hektar tokë bujqësore që trashëguam nga e kaluara, në vitin 1991 kemi patur 700.000 hektar tokë bujqësore. Nga këto kanë qenë 200.000 hektar kanë qenë tokë nën ujë. Çfarë do thotë tokë nën ujë? Që sa herë që donte ujë bima ja jepshë. 200.000 hektar kanë qenë tokë e ujitshme. Që të paktën 7 deri në 9 herë në vit toka ujitej, dhe 300.000 hektar tokë ishin tokë që ishin në kodër dhe në mal, që aty mbilleshin fruta, pemë, që nuk është se kishin shumë nevojë për ujë. Tani, dakor, po jemi te politikat e mbrapshta se bujqësia sot e ka mundësi të bëjë, por se nuk ekziston institucion. Po, si është situata sot. Nga 700.000 hektar tokë që trashëguam, që ishte e mobiluar, çfarë do thotë tokë e mobiluar? Me kanali ujitse, me kanali kulluese dhe me drenazhime. Sidomos kjo 200.000 hektarshi që ishte tokë në ujë, ishte tokë e mobiluar. Ne kemi tani, sot, vetëm 400.000 hektar tokë mbillet. 300.000 hektar tokë nuk mbillet. Pse? Sepse njerëzit ju drejtuan fasonëve, dhe gabimisht, industria fason... Po pse ju drejtuan fasonëve? Se nuk kishe politika? Industria fason i mori që të gjithë gratë e fshatit dhe i punsoi te industria fason dhe ja mori forcat e punës bujqësisë. Sepse u mashtruan me atë rrogën 30.000 lekë. Që në fakt aq ka qenë. Po. Tjetër, industria fason kur nuk arriti që të bëjë konkurruese. Që të konkuronte, jo të ishte e varur nga importi i lëndëve të para dhe nga rieksporti. Industria fason i solli 0 lekë buxheti shtetit. 0 lekë. Për sa vjet ekzistoi industria fason në Shqipëri, nuk pagon as i lekë buxhetin e shtetit. Më fal, do të bëj vetëm me taksën 1%. Dhe në 1 minutë, ato gratë që vajtën te industria fason, e lanë, jo vetëm që lanë familjen, që mund të rrinë atje të kujdeseshin për fëmijët atje, po lanë edhe lopët, edhe dhitë, edhe grurin, edhe misrin. Dhe u shkri bujqësia. Se s'kishte pra. Po them tani, jemi sot, 300.000 hektar tokë bujqësore nuk punohet. Që mund të ishte ajo pjesa, ne importojmë 80% ushqimeve, që mund të prodhonim vetë. Ja, për shembull, se ne e shohim që në përditshmëri edhe në diskutimin që bën në kontekstin politik, bujqësia është një ndër sektorët më problematik sot, për shembull mjedisi. Po. Për ju, funksionon Ministria e Bujqësisë sot? Ka ekzistencë? Ju po më bëni një pyetje, unë kam punuar për një kohë gjatë edhe në sistem